Si pasojë thatësirës dhe mungesës së rreshjeve të shiut në fillim të vitit, prodhimi energjisë elektrike është ulur ndjeshëm. Madje për shkak të mungesës së prurjeve, fjerza zbriti në pikën kritike të saj. Instituti i Statistikave njofton se në 3 mujorin e parë të 2022-shit, prodhimi neto i energjisë është ulur me 39.7%, duke arritur në vlerën e 2.016 gigavatorë nga 3.324 gigavatorë, energji e prodhuar në 3 mujorin e parë të 2021-shit. Pjesa më e madhe e prodhimit është realizuar nga hidrocentralet publike me 52.8%, ndjekur nga hidrocentralet private me 46.7% dhe vetëm 0.5% prodhim ka ardhur nga parqet fotovoltaike. Për të mbuluar nevojat për konsum, vendi ka rritur importin gjatë kësaj periudhe me 7.2 herë më shumë se vjet. Konkretisht, importi energjisë elektrike në 3 mujorin e parë arriti në 715 gigavatorë nga 99 gigavatorë që ishte në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, ndërsa eksporti gjatë kësaj periudhe janë reduktuar me 67.5%. Ndërkohë, si pasojë çmimeve të larta në bursën ndërkombëtare ndikuar edhe nga lufta në Ukrainë, për të bler energji, kesh shpenzoi në 3 mujorin e parë 128 milion euro. Sipas raportit të Instat, nga janari në mars është rritur edhe konsumi energjisë me 5.7%, dhe ndikimin më të madh e kanë dhënë konsumatorët familjar me rritje prej 8.1%, ndërsa bizneset konsumuan 2.9% më shumë se vjet.